Komente dhe të përqëndrohemi tek pyetja, se besoj që nevoja është për të marrë përgjigje, jo për të shprehur opinion. Patjetër do përgatitet zoti Baçi. Me radhë, të gjithë ju që keni kërkuar fjalën do të merrni përgjigjen. I doni të gjithë, do jetë zoti Tritan Shehu, do jetë zoti Paloka, do jetë zonja Hoti, zoti Leska, zonja Metalia, zonja Zhupa, zonja Açka dhe zoti Agron Shehu. Dakor? Ju përmenda edhe juve zoti Shehu, ju lutem tani sepse nuk e di pse e bëni këtë gjën tani se nuk është që kanë pondërydhë kolegë të mazhorancës. Shushu, kini ka që durim për njëri tjetërin. Zoti Noka. Zoti Dumani, ju raportuat sot për hetimet e ndjekura nga SPAK në vitin 2023. SPAK, si që dihet, u krijua për të hetuar nivellet e larta të krimit dhe të korupcionit. Por, çdo shqiptare di që nivellet e larta janë Edi Rama dhe Erjon Veliaj. Po ju drejtoj disa pyetje ju që janë dhe që përbëjnë interes madhor për publikun lidhur me disa kallëzime penale që Partia Demokratike, po dhe unë si deputet, kam referuar në institucionin që ju drejtoni prej disa muajsh. Në cilësinë e deputetit, por edhe cilësinë e sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike, kam kallëzuar penalisht Edi Ramën, Anila Denajn dhe të famshmin Carlo Bolino për përfitimin e tokës dhe të godinës për ndërtimin e report të vë. Ta asaj toke për zhvillimin, ta asaj toke që ka falur familia Begeja për të ndërtuar një shkollë qytetarëve Tiranës dhe jo për të ndërtuar Carlo. Pyetja ime është, a është i regjistruar ky kallëzim dhe cila është vepra në cilën është regjistruar, apo kryhen hetime dhe apo jo, dhe në që fazë janë këto hetime. Pyetje tjetër, disa deputet po të Partisë Demokratike kanë kallëzuar në një paditë të dytë shtetasin Carlo Bolino për një skemë korruptive dhe që jelë sjellë përfitime financiare, pasi si pas kallëzimit janë përfituar miliona euro para publike të taksapaguesve shqiptar, dhe këto pra para në mënyrë të jashtëligjshme kanë ndikuar dhe kanë shërbyer për të financuar ndërtimin e godinës së një televizioni privat si që është Report TV. A është regjistruar kallëzim penal dhe cila është vepra, a kryen hetime dhe në çfarë janë hetimet, kërkojmë informacion. Në këto kallëzime, po ju bëjmë dije zoti prokuror, kemi nisur një analizë të plotë të fakteve dhe provave që tregojnë të gjithë skemën financiare. Rasti i VKM-s, 1 euro është tepër flagrant, pasi jo vetëm Edi Rama ka shkelur ligjin me dyja këmbët për Carlon e tij të dashur, por ka bashkëpunim të fortë me ish-ministren e financave Anila Denaj. Aty është falsifikuar një kontratë notariale, është falsifikuar një VKM, zoti prokuror drejtues i SPAK-ut. Ua kemi dërguar të gjitha shkresat zyrtare dhe unë besoj që do mjaftonin pak ditë për verifikime dhe në një drejtësi të vërtet, ata do ishin sot para drejtësisë, abuzuesit dhe përfituesit. Pyetje tjetër. Zoti Dumani, prej 4 vitesh, ju dhe institucioni që ju drejtoni, po heton një mega aferë korruptive të inceneratorit të Tiranës. Deri më sot, shqiptarët kanë parë që para drejtësisë janë vetëm disa specialist të niveleve të ulta. Masat e arrestit për kokat e asaj afere, që i di sot çdo shqiptar, po vetëm ju dhe institucioni që i drejtoni nuk i di, nuk po shifen gjikundi. Kjo është drejtësia që kërkojmë ne dhe që kërkojnë shqiptarët. Sepse edhe vetëm ditë të fundit u fol për 22 fletë arreste,
dhe asnjë nuk realizua. Tani, përgjësia për këto fletë arreste, ju bje ju, apo Irena Gjokë Maneku shpatës për dekospirim, për inceneratorin, a janë caktuar masa të reja pra këto ditë për inceneratorin e Tiranës? E dyta, a janë zbatuar këto masa dhe ku ka qeduar zbatimi tyre? Dhe e treta, sot çdo qytetar shqiptar e din që ky operacion i ditëve të fundit u dekonspirua. Apo hetoni për këtë dekonspirim? Dhe një pyetje tjetër, a është regjistruar si person nën hetim Erjon Veliaj? A ka mas sigurie për Erjon Veliajn, kryetarin e bashkisë Tiranës? A ka hetime për të vllahën e Erjon Veliajt dhe familjarët e tjerë të tij? A jeni në dieni ju, si institucion drejtësie, nëse ka pasur transferta nga jashtë të gjatë të një shifre rreth 6 milion euro në adresë të bizneseve të vllahit të kryebashkiakut të Tiranës? Në pozicionin që Erjon Veliaj mban, qasje në dokumentacion, a mendoni se Erjon Veliaj, çdo ditë që është aty në zyrën e kryebashkiakut, dëmton hetimin për një sër çështjesh, siç janë inceneratorët, siç është dosja 5D, apo një dosje që është në përpunim dhe që do t'ju vi shpejt, dosja Arben Maloku, apo edhe për implikimin e të vllajit të tij në këto afera? Apo hetohen kompanitë në Maltë, në Zimbabwe, në Bulgari, Qipro, apo shtetet e tjera ku janë? Përse nuk sekuestrohen asetet e kompanisë ITS të përfituara nga biznesi i dherave të inceneratorit të Tiranës? Përse nuk sekuestrohet sera dhe toka në sharë që kanë bëjnë me inceneratorin e Tiranës? Apo kryhen hetime për media të tjera të cilat kanë përfituar para nga kjo kompani? Një ndër to edhe Report TV e Carlo Bolinos, të cilën, si që thash, ju a kemi përcjell edhe me dosje, me dokumenta autentik, ku rriteshin pagesat. Në emailin e përcjell rriteshin pagesat me shënimin, të rriten pagesat se jemi në fushat. Kjo është tragedi. Pyetje tjetër, apo hetohet zoti Dumani kompania TBS-96 për shkelje kontrate për respiratorët? Në kontrat ju bëjmë dije kishte detyrim të sillte 54 respirator. Në realitet solli 5, dhe ku flitet për respirator duhet kuptoj çdo qytetar i këtij vendi, flitet për jetën e qytetarëve shqiptar që ikën për dhjam qeni në kohën e Covidit. Si ka mundësi që kompania TBS-96 e Artan Gjorit, e ortaku të Carlo Bolinos, në vend që të ishte objekt hetimi, merë tendera në SPAC me vlerën 99.9%? Faleminderit.